Kontrabandistët shqiptarë të qenjeve njerëzore po përfitojnë para dy herë, një herë duke sjellë emigrantë të paligjshëm në Britaninë e Madhe, e më pas duke ndihmuar kriminelët të kërkuar përfshirë vrasësit të arratisen përmes kanalit të Lamanshit, sipas një artikulli të tabloidit britanik Daily Mail. Sipas kësaj të përditshmeje, shqiptarët po reklamojnë me paturpësi udhëtime emergjente në pjesën e pasme të kamionëve për njerëzit që kanë probleme dhe duan të largohen sa më shpejt nga Anglia. Njëri deklaroi për një gazetar të Daily Mail se mund të arratisej nga Britania e Madhe për 3000 pound. Një tjetër llogari kontrabandistësh që funksionon në TikTok ofron një shërbim me porosi prej 17500 pound për të shpëtuar kriminele duke falsifikuar dokumente që ata të paraqiten si shoferi I dytë në kabinën e një kamioni. Trafikanti tha për Daily Mail se truku përdorej në mënyrë rutinore për të nxitur emigrantët e paligjshëm në Mbretërinë e Bashkuar. Policia britanike po ndjek të paktën 38 kriminel të dyshuar shqiptar, përfshirë 9 të kërkuar për vrasje edhe 2 përdhunime.